Kemi çuna sot është një video tjetër, si që shifni kam Crown Chest që po bie legendar dhe sa po e pash e thash të bëja një video tjetër dhe le ta hapim. Shpresoj të bjerë një legendar i mirë, një Magic Archer. Nuk ra Magic Archer, ra Ice Wizard, gjithsesi s'ka problem. Ky është deku im. Doim që të më binte mega knight. Po e që sëra dhe më falni që s'kam përvini për ca ko dhe dhe të rëgoj dhe qesë një që më ka dalë këtu ky ja, ky shpresoj të bjeri legendar po dhe vazhdo me batë. Çuna do bëj dhe i video tjetër kur të hapat e chestin. Shpresoj të bjerë legjendar. Po do bëj mas 3 ditësh. Në qovë se do një të hape atë kutin. Ajo hapet pas 3 ditësh më duket. Është paka shumë si draft chest që do me dit. Po ajo nuk do shumë dit. Dhe nëse do një të hapim atë. Dua 7 like në një video të kjo video në shofë se do një ka her hevin peka. Shpresoj të më rikullin peka. Kodi të tornado. Mos. Nuk bëri dem peka qëna. Shpresoj të bëri ki. Këllin që zi e bëri. Bëri pak dem. Gjithë si mirë. Të një do hethë Inferno Dragon. Me dhe Mega Knight. Shpresoj të ta marrin kullën. Mos çuna paska xhaja. Paska xhaja. Na prish kombinimi. Tani se hedh dot Mega Knight se hedh ekzekutor dhe Mega Minion e i. Edhe ma prish kombinimi. Prandaj e mbajta. Do e speka. Hedhim dhe Mega Knight. Hedhim Dark Prince. Shizhete Arrows. Bëm pak dem që në gjithë si një. Ska problem. Do e dhimi një pekën si që tash Hedhi Maros Elektra Zbesoj se do fitoj qëna Kjo them që do dali i barazim Ska gje Nuk nga prish pun Po e do një fitore Po s'ka problem Hedhim Dark Prince Hedhim Skeletonat Wow, quna Nga qmenim të ekzekutor Shumë bukur luaj t'i dhe ki Ka bërë mbrojtje të bukur Besoj se
Werfe ich immer Kugeln. Passt was drunter. Passt was drunter, Koma. Werfe ich immer Kugeln. Nëse doni të futeni të klani ja ku është edhe një vend është I lirë është e ka emrin Gold Mountain edhe është super klan quna nëse doni të futeni ja dhe kartat I ka level të lartë përveç XB këte Raskals Draft Challenge e qova deri 9 fitore kurse te Ankandi I vogël e qova deri 6 fitore dhe ati e mëra Legjendar mëra Lumberjack dhe kam 2 Legjendar atje se mëra dhe elektrët e Legjendar King Chest Bendy Butter Si që thash quna Nëse do një tapat e kutin Ta bëmi video Bëni 7 like Dhe vazhdo me ndeshin I pas ka lidhe nivel flar Shpesë më shtungi Peka bëri dem Hedhim Dark Prince Pas ka e testën quna Pa problem fare, se kemi Inferno Dragon dhe Mega Knight Që do I hedhim tani Do me dhe Arus Gati Kam futo Arusat në deck Se më kam bërë shumë pun, sidomos për Minion Hordesat Iku kulla më duket Nuk I ku kuva quna, për do tek zap Ja marim pak më vonë, tani do bëjmë mbrojtje Rallë farë do bëjmë sulë nga krau këte Qëna do bëjmë pause videos Do rikëtemi këte mbarimi kësa ndeshjes Dhe shimi të Ja pra që në rëthujem të video Dhe aji me mundi mua Nuk e di se të shpata ishim më rafë ky Dhe kishte letrat mira quna Dhe do kisha barazuar 2-2 quna Pa ja ishi nuk kishte me ka Kishte letrat mira E kishte raketën 10-a, kishte Royal Giant, Royal Giant, Log, edhe vazhdoj me battle-in tjetë. Do zëti s'ka deku me princesh, log, edhe goblina, I të notarve tje Shushur se pas ka quna Kedin elektro
Spørste bring dem. Må spørste ut av barbæren. Kishe të bërba janë, të shumë apet e ja kishe marë kullur. Në të shmendi me këtë knajtin. Heavy mega knajt. Do hedhi bërbajan. Nuk jo ozi tani. Very damn e ka knajt qëna. Nuk e lam hongredi benda si gjutje. Mo, sot e këtë bërba janë, të dhe kishë marë kullën. Heavy Mega Knight. Dark Prince. Kevin Arrow. Inferno. Mega Knight. Dark Prince. Zap. Po mbrohat vetëm me këto bërba janë çuna. Po mos ti kishte do kishin fituar. E sigurt kjo. Ja pra si që fal dhe ja kishin marrë kullën. Le kishte bërba janë. Si që thash quna dhe po e përsëris për e tret, nëse kjo video merë 4 like, jo quna më falë, nëse kjo video merë 7 like, do bëjmë, do hethë me video këte kur tap këte kutin, mas 2 ditë është 20 orësh, dhe shihni në video tjetër quna, mirë pafshim.